Të jeshi gjallë, do të thotë të provosh. Të fitosh dogar që të del përpara duke u mbushur plot me experience. Arsyeja pse adhuroj fluturimin është që sa më lart të ngjitem, aq më shumë sfida të reja më presin. Kurse kohë dhe rratë të gjata, paguaj direkt në sistem, tritat, ujin dhe çdo shërbim tjetër. Tani mund të aplikoni në postë dhe për kredin tuaj bankare. Jemi të hapur 7 ditë javës vetëm për ju. Ne jemi Posta Shqiptare. Shpejt, sigurt, kudo.